30 të vdekur më shumë në rrugët e vendit si pasoj e aksidenteve rrugore. Ky është bilanci duke ju referuar shifrave zyrtare për 7 mujorin e vitit 2021 në krahasim me 2020-ën. Nga 1 janari deri më 31 korik janë regjistruar 785 aksidente, nga 635 të ndodhura në të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Si pasoje e këtyre aksidenteve janë regjistruar 118 viktima. Por shtimi i masave rrugore ka dhënë efekte pozitive, duke ju referuar muajit korik si një nga muajt më problematik për aksidentet rrugore, ka një ulje të përplasjeve. Krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, në muajin korik u regjistruan 114 aksidente nga 130 të tilla të vitit 2020, duke u ulur me 12.3%. Këtë muaj pati 13 viktima në rrugë, një më pak se koriku i 2020-s. Shkaktar të aksidenteve vazhdojnë të jenë të rinjtë. Kryesisht përqindjen më të lartë e mbajnë moshat nga 24 deri në 35 vjeç.